prej bandlit në Pell Kadet. Jena këtu në të panicë e këna po një supercar. Edhe këtu jena me pronorin. Apo në kalëzën pak për kjerën. Ti, a je pronori apo? Unë jem pronori. Apo në prezentuash më po? Po, unë jem Eragon Morina. Agon? Era. Eragon. Po, vipi fshatit të panicë, do më thonë në komuna Kamenicës. Unë jem pronori këti veturës, i kom tri vetura. Qësi, a? Qësi. Dvjetra i ki, a? Dvjetra. Ku i ki? Të shpia. Hëp, hajde për shkojnë për shumë allë tjerat. Hajde kalëzën ajë rrugën të. Ajë, s'po vjen, a? Ti vjen morra atina. Qa me bo, thët? Ilaq për morra ju mytë të lypës në këm gjekë. Apo ma morë mikrofonin. Kjerin ton, leje. Hajde. Mujra shtu më këthi. Hajde, hajde se se prej kërkush. Shtu më më këthi. Këthe shtu, mërë. Hajde, këthe i mërë shtu. Unë, du me thonë për kësi kjera djetra, e kom pas qënë pi gjyshit, sa i e kom një qësi kejt. Aje ka blet 00, du me thonë për fabrikës, për një erë e kër kam blet. Që kjo kjeru blet 00? Jo, që kjo jo, e kom një tjetër shpi. Hajde, shkoj me shumë. Kam blet që 4 vjetë, me thonë. Që 4 vjetë, sa e ke morë tënë? Po, e kom blet 3.000 euro. 3.000 lire pas ke morë. Lirë. Kjo e 10 vjetë vloa 50.000 t'i përë. E kom të shpia tjetërin që ato kom 00, du me thonë prej fabrikës, një pronar. E kom një tjetër që kom blinë në Shilov. Shilov kështë Gjilani, sërbëve, po. Qëtu të naqë. Qëtu në të majtë, a? Të majtë. A kena musil kejta? Jo, jo, vëshko qëtu, qëtu hi hiqë bëzinë rrëtë. Shqiptarski. Jo, jo, rrëtë su desh me hisë. Kam i shku? Të naqë. Që këne? Po, vesh qëtë të ndrytu se këtë qëmë. Qëmë shukë, s'ka faj, benzins. Benzins. Edhe? Edhe, du më thonë, ata ku mi restauru e nesh. Kime restauru? Po. A je mekanik dhe? Jo. A kështu kit? Babin e kom pas ma erët mekanik, se edhe për mi gjojt pjesë nga problem shumë. Qëfar është taj? Qështë jo në kejtë, njëjtë. Edhe kë? Njëjtë. O Pell Kadet, a? Që më këtë rje këto me ble, u konë që gjysh je ka si ngjyre. E për më shme dalë me ato me bo tri, pa shembul, mi andru valantin, mi andru motorin, e ku marrë një kësime në drejsh vetë, dhe me thonë. Hajde, shkoj me shojnë, tashtë. Qka, a kjerë të reja t'i ski, a? Jo, e kom edhe një O Pell tjetër. Kam ja mojtë, sështë? Drej, drej, shkoj, shtë pak. E kom një O Pell tjetër, apëtim që shfridzomi. A mu këta përgjësi dalë vetë, shtu shemë, kërë po më pëshim premëtën. Jo, në jarë rëllë dhe ngilan. E këtu në përfëshatë, ka pak shtu. A po të këqyri njerët? Po. Ma shumë të këqyri me që të ose me një tri? Me një tri. Që me thonë, kur dalë, në se vëzit i shpejt, a mu këta moshta, qëtu në alë, që kjo... Qëtu të poshta? Jo, qëtu le jashtë le e kjerë. O, bo, alë, s'ke. Qëtu është? Moshta ma vjetër, dhe më thonë, ma këshyrin ma shumë, jo që le gëpek, i në ube, dhe të të qëtë. Hajde, ja, mirë, mirë vëzit, a? Mirë, këndër e hëna parë. Mirë, le të qëtë se se për e këtë. Hajde, t'ja, le më qëllë. Qërë e kamerman që s'po tu të Shita është t'i vizizoj. Hajde ja pojna njerë një check, një kontrol për jashtit. Ej, apo një zërë të tre? Ja, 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 ta si në zërë. Po him për këshyrën veç. Po veç ato të në vëdoj të keshë në madhe. Hajde se mirë është. A një mirë, të e mërë? Qëfar viti është kë? 1977. 77? Po. Qa farë konstruktit bukur, a? Du më thonë, mrena u prek pak, du më thonë e kom ndru valantin, ndrusin e shpejtësive aty, do e kom ndu do sahat a sceni. Unë përgjithësi është? Përgjithësi është e ka atë të vjetën, a mo pak e kom njështë ashti me ndru ka pak. Hajde shkoj me këshyru ma atjerë. Perfekt, farë kjerë. Qef me dalë me këta, a? A? Pa u pastru, s'ka këta, kjo e edhe mu pastru, do këtë. Hajde shkoj. Hajde, Eragon. Edhe 7-2, a? Shumë ku kanë të bukur. Qëfar janë këta?
Edhe këta e në apel kadet dhe me honë. Të dytë? Të dytë njëjtë. Këta që ishtë kalëzohu edhe pak më herët, këta kom dhe me honë prej fabrikës. Që kjo e pi fabrikës, a? Po. Që kjo 0-0 ka ardhë? 0-0. Sa i ka atë ashtë? Këta i kanë me mi. Me mi? Nuk i kanë stashti të ashti që bon me shambull me 100.000 shambull. Po kjo e ka me mi, thamë kur t'i bëhet 9.999, këthejt në zero. A, kjo këthejt në zero? Ta shë din, dhe me okay. Përsa e. Ti po t'hup ka t'upi. Hajde... Hajde vali qëto e këshyrën pak se që kjo u ble me 0-0, hajde t'a galli blicën, hena nejti. 0-0, dhe me po... Qërë, dhe me thonë, kjo kërë ka ardhë këtu 0-0. Edhe... Edhe ku ka i rojtëm i paqt. Gjyshi, ku në maraton e shtërëm? A shë? Jo, më shqitë, jo. Gjyshi e ka blej, a? Po, ka blej gjyshi. Kure ka blej gjyshi? Ka blej, më thonë, ka mëj me thonë rrët vitit 79-80. Edhe ka majtë, shtërë? Edhe ka majtë, më thonë, tash. Do më thonë, kër e ka vozit gjyshi ma herët, do më thonë, kër ka dalë vesh gjatë verës. Hajde ma që tu më s'na bjet dhili gjys. Dimni s'ka po shans me dalë dhe më thonë njështë. Se? Se ka rujt dhe më thonë. E ka rujt gjyshi, qas si marakli, ja? Qas si marakli, ka dalë jashtë, kur ku këthy mrena e ka laj, ta na ka shti nga rashtë. Non s't për dit? Për dit qëtë e ka po. Ti gjyshi ti pas ke go, pos të e lomi, ha? Pos të, po, ta eksperimentin se kum lasë, laj, këtu. S'ki faj, u hek, e që kë? Dhe me thonë kjo e ka në gjyre e vetë. A i qelet që kjo? Po. Hajde vali e këqyrën. Kjo e ka në gjyre e vetë, dhe me thonë. A që ta alo asë ku më tentu, mja... A hec? Hecës, po kek, po... Sa tja... Terezit. Se të terezit, i se... U më falë. Në stani një, ha? Shara, dhe me thonë. Më bërë mërë me kohë, dhe... Sa i rëtë, më shë zakonisht këtu këta kalbën. E pas kanë rujt edhe në shilovë, mirë. Pa kanë rujt, po ta është i une deset bona mi restauru. Po do mi restauru, a? Po kisme. Të tret? Të tret. Mi bo... A të pak me dalë pak pi vija vëtina, pak një motor më të malë. Po da, a i pak... Me prek pak... O, që me mujt edhe me shlajfit ka pak me do, a? Qa, se këta me rrotat e mëram, ta. Që sa jeti marakli në veturat old school? Po, prej se moj me. Pasione kom pe gjyshi që jamullon të kjo vetu, të kjo ajo mësu. Të që kjo e mësu me vëtë? Gjyshit ka mësua? Gjyshi. Ka të shpejtësi, i ka dhe me dhe se përzin 35, nësi në fillim që i përzin. Ja hu që pak, ja, më që ka dhe. Qëta që i ka pak para se me vdek gjyshi e ka bo një aksident, edhe se kom drejt që kom pas qështu me lonë njerë. Po do me lonë qështu si shaja? Qështu. Dhe me thonë këta, pi 0-0, sto ka vëzit babi, Migja e mësu këta, dhe më thonë. Edhe ti. Edhe, ishalla, edhe djali jëtë. Ishalla, dhe më dhe qashtë të bëjmë me. A, po të këshyrin femnat kur po del me këto kere? Këshyrin. Kush i merë vesh? A, kje hyp në herë në ime? Po, që varët. ka që ku më pa shembol të bo foto. Ka të bo foto? Ka të bo foto, që të mos në Gjilan. Ka.